Vllaznia në volejboll për femra ka nisur në mënyrën më të mirë kampionatin kombëtar, teksa ka mundur në javën e parë Barleti Volej me rezultatin e pastër 3-0. Ndeshja luajtur në pallatin e sportit Qazim Dervishi u dominua nga skuadra vendase, por po hirtë së vërtetës seti i dytë dhe sidomos ai i tretë pati rivalitet jo të vogël në fushën e lojës. Interesant është fakti se në dy setet e parë skuadra mike çullhesh në pikëzim, por më pas Vllaznia barazon dhe kalon në avantazh duke mbyllur me fitore. Në të parin e përsia është dukshme, gjë që tregojnë edhe vetë shifrat 25-15 në favor të skuadrës kuqe blu. I dyti ka një rivalitet më të madh në fushën e lojës, por vetëm deri tek shifra 21 pikëve, sepse më pas Vllaznia shkëputet dhe fiton me rezultatin 25-21. Ai që ndez atmosferën në seti i tretë, në ndryshim nga dy setet e mëparshme, kur ishte skuadra mike që fillonte në avantazh, në këtë set të tretër Vllaznia që bën një gjë të tillë, madje arrin të krijojë diferencë pikësh në kryesim. Asa të je përshtypen se do të ambyll këtë set pa rezistencër e kundërshtarit, por skuadra kuqe blu, ndoshta duke paramenduar me heret fitore në setit, lëshon në loj duke dhe mundësi mikeshave nga Tirana të shënojnë pik pas pike. Kësisoj, kemi barazim të rezultatit në shifra 23-23, por pikërisht në këto qaste, pushimi marrë nga trajneri Tafa bën efektin e duhur, Vllaznia shënon edhe një pik tjetë 24-23, në shërbim është Leridona Kodra për pikën e fundit, topi endet sa në njërën fush dhe të tjetra. Barleti për të barazuar dhe shkuar në pikë shtesë, ndërsa Vllaznia për të mbyllur të gjithë ndeshën 3-0. Kësaj dileme i jep fund shutimi i fort i Mandisa Kuqit, që duke shënuar pikën 25-23 të skuadrës mike, bën të shpërthejë në entuziazëm tifozëria shkodrane, e cila mbështeti gjatë gjithë ndeshjes ekipin e zemrës. Është augur i mirë, siç dhe kam thënë, është për fillimin e kampionatit dhe shpresojmë që të vazhdojmë me fitore. Arsyesë se rruga është shumë e gjatë dhe shumë e vështirë. Ishin gjithë elementet, ishin edhe pjesa sulmit, pjesa mbrojtjes, dëshira për të fituar, që është kryesorja, dhe komplet shtetja, gjithë tifozët që duhet mu falendru përzemërsisht nga ona jeme dhe gjithë vajzët e ekipit. Natyrisht që humbja dhem, kemi humbur ndeshjen e parë, jam i pakënaqur për sa i takon atë çka shfaqi Barleti sot. Nuk ka treguar vlerat e veta, të paktën nga ajo që ka presim nëse staf drejtues në këtë moment ku është skuadra. Gjithsesi, pash një Vllazni që e meritoi fitoren, me shumë entuziazëm vajzat e shkodrës, le të shpresojmë që ne do të rikuperojmë diçka pas hapi. Asnjëherë nuk jam e kënaqur, sepse e mira nuk ka fond, por që si ndeshje e parë e kampionatit, bëjmë një lojë të bukur që u arrit edhe me fitore, gjithashtu 3-0.